Një shqiptar konsumon 39 kg mish në vit. Thëndryshe 3.2 kg në muaj ose afro 750 g në javë. Kjo sasi është më e ulta në Europë. Shqipëria renditet në vendin e fundit së bashku me Maqedoninë e Veriut, Moldavinë dhe Turqinë. Më shumë mish han spanjollët, 99 kg për person në vit. Por cilat janë arsyet prej të cilave qytetarët pranojnë se kanë ulur sasinë e konsumit? Ato lidhen kryesisht me moshën dhe koston e lartë. Vetëm 2 vjetë. Po. Aja, gjithë kile brenda 2 muajve. Zakonisht nuk konsumoj mish, kuptoj, më tej për 5-2 herë në javë. Po mishin jo, pse jo? Mishin ka ndyrë në shumë të mëdha, po ne na ka s'ma e rekomanduar doktori. Çmimi ndikon? Rritja e çmimit, rritja e çmimit mishit? Po ndikon, po patjetër. Ne nuk konsumojmë shumë sepse mosha po është normal, mund të ham një herë, dy herë në javë mish. Si e keni konsumin në familje? Minimal. Po pse? Çmimet apo? Çmimet. Në dritha. Tregtarët pohojnë se vit pas viti shesin më pak mish, për arsye që nisin nga çmimi e deri te ulja e popullsisë. Ndërkohë as blegtoria nuk është në ditën e saj më të mirë. Ka pasur rënje të konsumit të mishit. Arsyeja e parë është rritja e çmimit të produkteve të mishit. Kur dikur mishi i viçit dhe i qenjit kanë qenë diku te 8000 me 8500 lek, tani kanë arritur na 12 deri në 12500 lek për kilogram. Por rritja e çmimeve ka të bëjë me prodhimin e vendas. Rënja e prodhimit të vendas e ka shkaktuar. Njëna faktorët është edhe largimi i familjeve, domethënë jashtë vendit. Duke mos pasur, kur dikur ka pasur 5 pjestar në një familje, tani mund të ketë 2 ose 3 dhe kjo ka shkaktu, domethënë ka sjell edhe këtë rënje domethënë të konsumit. Nëse shohim një këndvështrim tjetër atë të shëndetit, dietologët thonë se sasia e mishit që shqiptarët konsumojnë është e duhura, nëse do të kishin të gjithë mundësinë një sasie të tillë në tryezat e familjes. Konsumi moderuar i mishit është i shëndetshëm, ta themi që në fillim këtë. Shpeshtia e mishit në javë, po e shohim për racionin e javë, duhet të jetë 1 deri në 2 herë në javë. E mishit kuq po flas. Le të themi 200 deri në 400 gram jo më shumë në javë. I tepruar pastaj në sasira dhe në shpeshtinë të ngrënit bëhet problematik për shëndetin. Kështu që zëvendësimi i mishit të kuq me peshkun, bishtajoret, fasulet, thjerzat, qiqrat, fileton gjoksin e pulës është një alternativë shumë e mirë. Në vitin 2022 Shqipëria kishte 12% më pak gjeth, 2.7% më pak dele dhe 6% më pak dhi. Edhe ajo pak sasi e nevojshme për mish në vendin ton nuk plotësohet nga prodhimi vendas, duke bërë që tregtarët të drejtohen tregjeve rajonale për të furnizuar konsumatorët.